Je gjigante në skenë. Veç to na komentu. Çfarë ma? Seriozisht, veç to na komentu. Ti shko ziu me Rozanën, ta ti futi super sherr, ti futi super sherr siç e bëre dje. Po na komenton Bëni sikur prekeni me njëri tjetrin deri në pikën e fundit dhe atje shko tani ti. Ti sa të mbarosh tu, ti shko ke Rozana. Po vepron qysh ke ardhë si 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 hardhuc, qysh ke ardhë si hardhuc të na Thuja dhe ato. A ke po Egli? Qysh ke ardhë të na si hardhuc po? Gënje tani, shko gënje. Shko gënje. Nuk të vjen pak turp të ka thënë. Nuk të vjen pak turp. Vetën si ecën, që ecën kështu si bretkos. Tre herë të shikosh punën tënde. Si bën? Dhe ti vazhdon rri aty. Sa nuk i vjen turp po vlla. Nuk i vjen zor Bretkos arrin ashtu, si bretkos, ecën hap këmbët hap duar. Gjithë kohës. S'mi intereson fare. S'mi i gëzofsh, s'mi intereson. Ama as unë s'i kam parë të mijat akoma. Kush, vallai? As të tjerëve, as tjetrit, as tjetrit, as tjetrit. S'ka lidhje fare, s'ka lidhje. S'mi intereson, nuk matet Big Brotherit me atë dronin që erdhe ti. Jo, më jo. Pse makinë otin, pse makinë otin? S'ta kam inati fare, ç'a të pranoj? Ç'a të pranoj? Pranoj, ma që kom ma shumë se ti këtë shtëpi dhe çau, çka ke dhënë ti more, ç'a ke dhënë, ke dhënë Eglin ti. Lojë me Eglin, ç'a ke dhënë ato budalliqe. Po iko se ta thanë, ta thanë edhe në prime ta thanë. Po ta thanë edhe në prime. Ta thanë që nuk bën asgjë. Kime pranu ti. Ua, po ishe ti që i thoi Xhesi që s'ka bërë asgjë më. Dëgjoj çfarë të thon ty. Le çfarë i thon tjerëve. Dole procesit lart. Se deri ti i thoi Rozanës se i ke mbajtur Xhesin. I kërkoi llogari. Pse i thua ta than dhe ty ta than. Se kërkon të tjerët të bëjnë atë që ti nuk bën. Ishe ti që i thoje Xhesit o Laert, o Laert, ti ishe ti që i thoje Xhesit që s'ke bërë asgjë në këtë shtëpi. Në prime e fundit. Sot dole me Xhesin ti. O vëzhgus, Po flas me ty, mirë, vëzhgus. Ai njeri që s'di të mbash një qëndrim. Ti s'di me mbajt asnjë qëndrim. Ka thonë tjertë he kopi debate në prime. Atë ka thonë çapin.